Ne nuk kemi kërkuar thjesht lirinë dhe pavajsinë e tyre. Ne kemi kërkuar që ata të shkojnë në gjyq dhe të përgjigjen para gjyqit dhe ose prokuroria ta tregoj fiaskon e vet përfundimtare ose ata të njihen me këto tashtu quajtura krime kundër njerëzimit, të cilët nuk e njohin deri tani.